Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga studio programi Doktori në Familje në ekranin e të vështatës. Është gjithmonë kënaqësi të jem me ju dhe të ndajmë së bashku këshilla për shëndetin. Sot me mjekun specialist të ftuar do të flasim për shëndetin femëror. Për shëndetin femëror duhet të kujdeset gjithë shoqëria, por në radhë të parë vetë femra duhet të jenë të ndërgjegjësuara për rreziqet që u kanosen shëndetit të tyre. Ndaj për të na treguar se çfarë është shëndeti femëror, si mund të kontrollojmë dhe të parandalojmë sëmundjet e ndryshme, kam të ftuar në studio doktor Shkëlqim Balili, doktor i shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologji, diabetologji dhe ekografi. Doktor Shkëlqimi punon pranë ambulancës së Spitalit Amerikan Vital, si dhe në klinikën e tij private Alfa për konsulenca ginekologjike. Doktor Shkëlqimi, mirë se vini në studion tonë. Mirë se u gjeta. Mirë se u gjeta. Sot do të flasim për shëndetin femëror. Si ta kuptojmë shëndetin femëror? Kjo është një tematikë shumë e veçantë, shumë e rëndësishme. Unë në fillim desha të bëj një parantezë para se të futemi tamam në kuptimin esencial. Desha të them që në të qenit burrë dhe grua është një pakt shumë i rëndësishëm, biologjik, gjinor, dhe që ka vlera shumë të mëdha. Dhe mendoj që fjale pare imi është që shëndetit tek vajzat dhe tek gratë kërkon një vëmendje shumë të veçantë. Dhe këtë e theksoj sepse shëndeti femëror përballet, fillimisht përball një dizavantazhi, përball një diskriminimi, i cili është i rrënjosur, thellë, në sistemin social-kulturor. Edhe këtë, me këtë duhet të shpreh. Akoma në Shqipëri, ne kemi një dallim esencial në marrëdhëniet femër-meshkull. Akoma në Shqipëri, ne kemi momente kur gratë nuk kanë dhe vajzat nuk kanë barazin në punë, nuk kanë barazin në rrogë, nuk kanë barazin në trajtim. Ako kemi raste kur te gratë dhe te vajzat tona, akoma ekziston teoria, ekziston mundësia, e një dhune seksuale, e një dhune psikologjike, e një dhune fizike, e një dhune emocionale. Pikërisht këto janë faktorë të cilët ndikojnë në atë i do themi që më vonë në sistemin hormonal. Dhe ky sistem hormonal ka të bëjë me gjithë gjendjen e organizmit. Unë dua t'ju them dhe një gjë. Organizmi femëror është organizëm i strukturuar në mënyrë speciale. Dhe është një qelizë dhe kur vuan një qelizë vuan gjithë organizmi. Pra një stres emocional ose fizik, gruan e vë në një stres të madhë biologik. Pikërish për këto. Së dyti, duat bëj një parantezë dhe sepse gruaja ose shëndeti femëror është për balë disa rezikjeve shumë të rëndësishme. E para, ka rezikun e AIDS-it ose të SIDA-s. Ka rezikun e një infekcioni që i kemi përmëndu për para që është nga një virus i quhet human papiloma virus, i cili ka 100 tipe, nga këto 20 janë ginekologjike, ama 3 nga këto japin 75% kancer. Është përballë një rreziku që është kanceri i qafës mitrës. Është përballë një rreziku që është infeksionet virale me human me herpes simplex 1, herpes simplex 2. Dhe të tjera patologji për të cilat femra duhet parë në një dinamikë dhe duhet parë në mënyrë sistematike dhe periodike. Doktor, çfarë përfshin një check-up për të kontrolluar shëndetin femëror? Atëre, unë do t'a shpreh në mënyrë të plotë dhe në mënyrë përfundimtare dhe në mënyrë shumë të qartë që shëndeti femëror nuk përputhet dhe nuk plotësohet vetëm me një ekzaminim standard. Por, përputhet me historinë e smundjeve, me historinë e patologjive, me historinë genetike, me historinë familjare dhe me gjendjen e saj shëndetësore. Check-up-i, natyrisht që është një shprehje ndërkombëtare, është një shprehje që kupton një kontroll dhe që është shumë i rëndësishëm, është shumë i rëndësishëm dhe është gjë shumë e madhe që është futur. Së pari, për të përcaktuar statusin e gjendjes së shëndetit, për të përcaktuar gjendjen shkaqet se kush janë, për të përcaktuar gjendjen nëse mund të shërohet ose jo,
për të përcaktuar edhe mundësin e një sëmundje të një shkaku të një sëmundje akute apo të një sëmundje kronike. Check-up-i ngelet i kufizuar, sepse bën ekzaminimet të hemogramës, bën ekzaminimet biokimike, do bën të funksion, pa që bëjmë në vit. Ne bëjmë hemogramën, bëjmë ekzaminet biokimike të që përmbledh funksionet e organeve vitale, do bën të tretje, si që është hepari, veshkat, stomaku e tjera, bëjmë kolesterolin dhe këtu pothuajse përfundon. Ajo që ka shumë mëndësi është plotësuar dhe me ekzaminimet ekografis, me ekzaminimet mamografis, për gratë për shumë, por gjithësi, ajo që ka shumë mëndësi për gratë, është sistemi i një ekzaminimi më të hapur. Dhe unë e kam fjallën këtu, është i rëndësishmë që kapje, por më i rëndësishmë të gjithë shka, është ajo që kërkojmë ne, vizita tek mjeku, pakti mjek-pacient. Kjo ka shumë mëndësi. Cilët janë ato kontrolet të tjera që do të kryoj një femër për të vlerësuar më mirë shëndetin femërarë? Atëre, unë mendoj këshu. Të gjitha vajzat dhe gratë që kanë arritur moshën e maturës, ndoshta edhe në adoleshentë, po në moshën e maturës, duhet pa tjetër, njëherë në 6 muaj ose njëherë në vit, duhet pa tjetër të bëjnë një konsult tek mjeku. Unë duhet të shpre, një pakt mjek-pacient është shumë gjë e madhe. Është gjë e madhe sepse konsulta, vizita është shumë e rëndësishme. Klinika është shumë e rëndësishme. Dhe pas taj, mbas kësaj, vendosen ato i qëmë në testet laboratorike. Po ju them një gjë. Nëse një grua do vi për një konsult për një problem që ka në organizëm, ajo s'pari do të bëj atë ekzaminim që e qëmë në inspeksioni. Do me thëmë, syri kliniki mjekut do shikoj si është gjëndja e grua, si është fytyra. Shpesher fytyra është paraqitja e shpirtit, paraqet gjëndje psikologike, paraqet anemin, paraqet lodhin, stresin, angthin. Pra fytyra është dinamika, është pasqyrë e shpirtit. Pastaj, prej këtej shikohet komunikimi, shikohet goja. Goja është një nga depot, e dyta mbas thonjve për mikrobet. Dhe goja ka disa smundje. Goja ka smundje të gojës mund tjenë të lidhura dilek me sistemin nervor me Alzheimerin, do me thënë qërgullimet e gojë, mikrobet, mund tjenë të lidhura me smundje të gojës vetë, mund tjenë të lidhura dhe me kancerin. Plus që mua nuk harohet një rast që kam parë një rast shumë interesant me një kancer të gjëndër së pështymës nga human papillomavirus në seks oral. Dhe me dhe në, shikojt goja, shikojt, ka shumë gra që kanë dhimje, që kanë ankesa, që kanë dhimje koke nga paradontoza, nga smundja dhëmbet, nga smundja mishit dhëmbet, nga karjeset. Pra da, vizita duhet një konsisht dhe ke dentisti. Duhet lajnë dhëmbet dhëmbet treherë, që treherë sa erbu, dhe duhet që për dhëmbet gjithmon të mos ketë me turinat. Shikojt tyroidja. Tyroidja është unë e quaj dhe shkendës, dirigenti i organizmit. Me një koncert, që shikoni koncert, dirigenti drejton orkestrën me violina, me të tjera. Kjo është tiroidja. Dhe femrat, fatkesisht, kanë qërgullin funksionale nga tiroidja. Dhe kjo është hipo, ose hipertiroidja. Kjo naturisht shikohet. Ka dhe gush që vjen nga disfunksioni. Pastaj shikohet në inspekcion duke folur dhe ajo paraqet ankesët. Dhe së fundi është ekzaminimi objektiv, i cili shikon sklerën e syrit, lëkurën, tiroidin, gjëndrën, gjoksin. Ke gjoksi shikohet gjëndrat mamare, madhësia, lëkura, mamela, gjëndrat limfatike si janë, shikohet struktura, ngjyra, dhe tërheqet e lëkurës. E dini ju që vetëm një tërheqe e mamelës dhe një lëkur afërsisht si lëkur portokalli, është barazi dhe afër një kancerin. Pastaj shikohet frymarrja, respiracioni, dëgjohet, shikohet abdomeni, niveli i tij do të jetë në nivelin me gjoksin, shikohen organet e brëndshme, shikohen ansit,
anësit kanë vlera shumë të mëdha. Shikohet qarkullimi i gjakut, bile në pjesën e tibialës, nëpërmjet kontrollit të anësive. Në anësit shikojmë se si është qarkullimi i gjakut, ka apo s'ka edema, ka apo s'ka cianoz, ka apo s'ka si ushqehem. Mandej në pjesën tibiale matet pulsi. Matin pulsin që reflekton ushqimin e anësive. Në anësit është anësit janë zëmbra e dytë që ka njeriu. Një zëmbër ja ka dhënë Zoti këtu dhe zëmbra e dytë janë këmbët. Prandaj ecuria me këmbë dhe bicikleta të shpëton jetën, sepse këtu në çdo ecje gati një e dyta e gjakut shkon në zëmbër. Po. Dhe është arteria femorale, e cila po u dëmtua në një plagosje, në një traumë, i sfuri vdes brenda pak minutave. Prandaj këto ka shumë ecje. Doktor, cilët janë ekzaminimet specifike që duhet të kryej çdo femër? Ashtu, shumë mirë. Edhe mbas kësaj vizite, ne bëjmë testet. Unë i quaj, ose quajnë mjekësi, analizat o ekzaminimet paraklinike. Por ama duhet me ndojmë një gjithë. E para gjë, është klinika, është dismur, është doktori, është dora, është prekja, është biseda. Kjo është diagnoza. Dhe pas taj vinë ekzaminimet. Skaneri, rezonanca, e të tjera ekzaminime janë të rëndësishme, po klinika është e para. Sepse klinika jep dhe drejtimin ekzaminime që do thelon. Klinika është ajo e cila të drejton se cilat ekzaminime duhet bërë. Dhe në ekzaminime standarte ose rutin që bëjmë ne, duke pas dhe një krahasim që gratë shpeshherë nga lindjet, nga menstruacionet, dikush ka çrregullimet mes të menseve, ka humbje, ka menoragji, ka metroragji, ka menore tjera, të gjitha to japin një humbje graduale të gjakut. Shikohet hemograma, gjaku komplet që është quajtur përpara, tashi normalisht quhet hemogram, dhe mbas kësaj shkon një ekzaminim tjetër që quhet feritinemia, e cila tregon proteinën e hekurit të gjak, rezervat e hekurit gjak për të dhe retikulocitet për të parë si janë rezervat e eritrocitëve të reja që lindin dhe që bëhen çdo 3 muaj. Pastaj ekzaminimet të tjera, për shembull ne në klinik kemi vënë një paketë që bën 100 lekë dhe ne kemi bërë 25 lekë. Dhe atje bën gjakun komplet, hemogramën, bën feritinën, bën sentimentin e gjakut që ka vlera shumë të mëdha për të na dhënë një informacion ka po s'ka infekcione, në një tub kapilar mputet gjaku dhe matet sentimentimi, sa, dhe ajo ka një vlerë dhe në 15-20 grad, dhe ajo shikon ka po s'ka infekcione, dhe retikulocitet. Pra, ky është një informacion që merret nga. Pastaj, kemi ekzaminimet e tjera të gjakut, si shtava to që bëhen biokimikat. Ke femrat ka një gjithë veçanë, pastaj, që është ekzaminimi ginekologik. Dhe që gratë e kanë shpesh i natë, jo i natë, po që e kanë, e refuzojnë, bëjnë, jo për më vjenë turpë, janë dhe vetë kur janë ke gjvinë. Qëfar vlerë ka një ekografi dhe qëfar vlerë ka një vizit gjinekologike? Vizitat gjinekologike... Sëpse gjithë mon gratë thotë më mirë bë një eko dhe... Jo, absolutisht jo, absolutisht. Një ekografi, unë për ja u them, me shumë respekt të më dëgjojnë dhe të më kuptojnë. Një ekografi ginekologike me sondë në bark është zero. Sepse gratë të gjitha kanë nga 5-10 cm dhjamë. Jo, flasim për një ekografi transvaginale. A transvaginale është ndryshe. Pra, të gjitha ekografit nga barku në ginekologi nuk duhet bërë, sepse nuk kanë vlerë dhe nuk kanë ekzaminim, nuk shikon gjë. Ekografia ginekologike është shumë rëndësishme, ka indikacionet e veta, ka të dhënat e veta kur duhet bërë, por ama klinika është baza. Dhe asë një herë nuk do të udhëhiqemi nga ekografia. Është vizita kryesorja, është klinika, është vizita banë manuale dhe kjo të qonë ke ekografia. Unë do të japë një shembull. Pse? Marim një rast, një grua me shtazani dy javshe, kështu dy mueshe ose tre mueshe. Ne për para kemi punuar pa ekografie dhe kemi vënë diagnozën që është 10 javë, 11 javë, 12 javë e tjera tjera. Tani, shkenca ka ecur përpara, si çdo ditë, dhe unë mendoj që ekografia e trembullorit pas shtazanisë është mbreti i ekografisë. Dhe vetë gruaja e shikon, shikon fëmijën, shikon lëvizjet dhe në moshën 7 javë
ne me Doppler përcaktojmë ritmi kardiak, tak, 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 tak. Atëherë thua grua si është atzane. Një kjo. E dyta, me anën e ekografisë në tremën e parë, ne bëjmë bitestin, bëjmë alfa testin, dhe me këto shikojmë transducencë lokale për një sindrom down, ka apo s'ka, me risk, low risk ose high risk. Këtu janë të domosdoshme. Veç këtyre, në një grua që është ginekologjike, ekzaminimi ginekologjik ka shumë vlerë. E para shikohet vulva si është, ka shumë dermatite, ka shumë kanceret e lëkurës, ka gra që janë me infekcione nga myku. Në përmjet vizitës ginekologjike? Në përmjet vizitës ginekologjike. E para shi inspekcion. Pa. Dhe mjeku shikon, si është gjendja e vulvës? Vulva është porta e vaginës, është mbrojtja, që i ka dhenë Zoti gruas për mbrojtje shëndetit. Dhe shpesher shikon sekrecione nga infekcionet të ndryshme, cilat i merë nga ullja imunitetin, nga vet mikrobet që i ka vet gruja në organizm. Së dyti pastaj është spekulum, vizita me spekulum. Ajo bëhet gradualisht, pa dhimje, pa gjë, dhe ajo shikon si është qafa e mitrës. Është pasqyra e shëndetit ginekologjik. Ne në këto ekzaminimet muajt e fundit, kemi parë shumë gra dhe në ka ardhur keq sepse disa prej tyre kanë pasur infekcione të avancuara me askus. Domethënë që është një infekcion që jep ndryshime qelizore. Domethënë ndryshime atipike skuamoze të papërcaktuara, nuk flet për kancer, po flet që ky infekcion kronik me vite ka dhënë ndryshime qelizore dhe na paralajmëron, na mendon që thotë mos ecni si më vonë, po duhet mjekohet. Ose shikon si që është pap testi, prezencën e humo papiloma virusi, shumë i rezikshëm. Pra, spekulumi jep atë që pasqyrën dhe kjo kërkohet dhe shikohet ka, po s'ka problem. Në të fundit bëhet një ekzaminim tjetër, jo me sy të lirë, po bëhet me një aparat që quhet kolposkopi dhe shikon 20 deri në 30 herë me zmadhim, me një solucion ligor që shikon gjyrimet dhe përsakton ndryshimet e infekcioneve të qafës mitrës dhe rreziqet që ndodhin. Dhe mund të shkojnë këto tek biopsia, apo jo, e tjera. Tjetër pasaj është vizita biomanuale. Vizita ginekologjike biomanuale. Tregon si shuterusi, si janë parametrat, si janë lëvizjet e uterusit, ka po s'ka infekcione, ka po s'ka parametrite, dhe ne, mjekët ginekologë, kemi një shansë që e vëmë diagnozën shumë herë më kollaj, se sa në një rast tjetër ginekologjik ka apendicit, s'ka apendicit. Do që ndronë do bështë. Ne, me një vizit, me një eksperiencë, i themi kirurgut, ka problem, s'ka problem. Po femrat mbi 50 vjeqë, qëfar ekzaminime është du të kryejnë? Femrat mbi 50 vjeqë ka një gjë shumë të rëndësishme, sepse mendimi im është që jeta fillon 50 vjeqë. Kjo është e saktë. Dhe gratë duhet të kuptojnë, një të qënë vetën plaka 50. 50 vjeqë fillon jeta. Gratë 50 vjeqë janë pedestal dhe duhet jetojnë dhe 35 vjetë tjera. Dhe këto do t'i bëjnë duke jetuar, duke bërë mardhënje seksuale. Dhe jo duke thënë jemi plaka edhe duke bëjnë me këshua njërë tjetë. Atere, ekzaminimi esenciali tyre është ekzaminimi i kolonit i rektumit për kancerit. I zorë strash, ka rëndësi shumë. Është ekzaminimi pap testit, është shumë i domosdoshëm. Është ekzaminimi çdo 6 muaj i vizitës ginekologjike për të përcaktuar ka apo ka adenoma ose fibroadenoma, ka apo s'ka atë sindrom që i quajmë në menopauzë genit urinar, ku vagina thahet, vagina vjen si rezultat i uljes së estrogenëve. Vagina thahet, marrëdhënie seksuale bëhen me shumë vështirësi ose nuk mund të bëhen, ulet dëshira seksuale, e sjell vetë menopauza, por në këto raste ka një simptom shumë të rëndësishëm, që është ajo që quajmë ne çrregullimet e urinimit, fenomene dizurike të urinimit, fillimisht urinon shpesh, pastaj urinon me pak djegje, pastaj ka një urgjencë, i vjen urina, dhëtë shkoj të urinoj pa tjetër se mba ndotë. Dhe treta ose e fundit e katërta është që kjo shoqërohet më vonë me inkontinencën e urinës, sepse vezika urinare
fshikza urinare ulet poshtë nga atrofia, mbushet dhe është gjithmonë e mbushur. Është mm-hmm. me urinë reziduale. Kështu që qohet natën për urinë, mm-hmm. një çik të qeshi, një gjë të ngrej, op shpëton. Kur shpëton urina vjen më një herë pastaj. Atëherë vjen. Doktor, çfarë këshillash do t'i jepni ju për sa i përket shëndetit femëror? Unë femrat, me thënë drejt, do them dhe i gjokë në televizion, po do them, unë kam punuar kaq kohë me ginekologjin dhe jam qëri dashuruar me obstetrikën, me lindjen, në kam rënë dashuri. Po unë për shemb po themi gjë, po më vjen pak zor ta them, po do ta them pra. Unë për shemb po t'isha president unë do e kisha kërkuar popullit një kërkesë. Dhe i thosha, o popull, unë jam presidenti juaj, të lutem, kam një kërkesë. Do më thoshe populli, çka ke? Të gjitha gratë në Shqipëri që kanë burra shqiptar do marrë një rrok tepër. Po thoshim, po prit ti president gruar shqiptare. Mm-hmm, po ashtu e kam. Po do marrë një rrok tepër sepse gratë i vuajnë gjatë gjithë jetës. Lindin, krijojnë jetën. Japin rritjen e fëmijëve. Rritjen e fëmijëve. Nuk ushqen mirë në vendet e varfra, në fshat. Nuk ushqen mm-hmm. mirë, nuk kanë marrë proteinat që duhet. Nuk e marrin vezën, nuk e marrin mishin, nuk e marrin ato i duhet. Një, menopauza në Shqipëri është pak a shumë jashtë. Nuk njihet fare nga meshkuj, po thuajse. Menopauza është një fazë që ka dhënë Zoti gruas dhe që e ka lënë diferencë. Po ajo ka ca simptoma shumë të dhimbshme, shumë të pakëndshme. Ka nevojë për mbështetje. Siç është hapshet e nxehta, siç janë. Dhe bile un kam thënë dhe i them na herë kështu kur më vin atje. Ore, burri do ta bëj gruan për të qesh 5 herë në javë. Ja. Qesh me menopauzë. Mhm. Më bën s'më bën thot ajo, ai burri që është njëra. Atë çfarë këshilla do t'i jepni ti gjithë femrave? Atëre e para gjë që dua t'i jap pun këtyre është që të evitojnë jetën sedentare. Mhm. Do të them, edhe kënaqësinë e madhe e kam te ulja e peshës. Po. Me Zoti e ka bërë gruan që të ketë peshë gjatësi. Dhe gruaja duhet të ketë një peshë, është gruaja dhe kur është nudo, është shumë herë më e bukur se mashkulli. E ka bërë Zot. Francesco Goya, për shembull, një piktor i shkëlqyer francez, ka bërë gruan. Gruaja është një mrekulli që e ka bërë Zot. Bilo mund të them vetë, e kam thënë vetë, që gruan Zoti e ka bërë kur ka marrë lejnë e zakonqme. Nërsa burën e kanë gjithë për 2 orë, e i tha ti puno, merë pare, bëj shpite. Kështu që gruaja është krye vepër. Gruaja në Tiran, ose në familje, është ajo që ullë tensionin, ullë stresin. Imagino të të kishim ne tërë gratë politikanë, do ishim 100 herë mirëza me burë, dhe? Kështu që dhe kanë e para është pesha, e para pesha, sepse do vi moment, për shumë penopauza, ka dhe vajzat të tjera që janë qik të shëdosha, dhe? Kanë një disfunkcion genito adipos, anësit e poshtme, janë shumë të dhjamosura, dhe? Mm-hmm. Dhe kjo duhet eliminohet. Kjo duhet eliminohet, së pari duke bërë lëvizje. Edhe kujdes me ushqimin. Edhe dieta, sigurisht. Dieta ka rëndësi. Në dietë ka rëndësi që të eliminojnë të sheqernat shumë. Mm-hmm. Sheqernat e përpunuara duhet të eliminojnë, të marrin proteinat, edhe të marrin një dietë që është e shëndetshme. E dyta, ka rëndësi të ndalohet zero duhan, të mos abuzojnë me alkol, të bëjnë një kontroll për të parë gjithmonë efektet e infeksioneve të ndryshme. Dhe këshilla tjetër është që të kenë kujdesin gjithmonë sepse ushqimi i tyre shpeshherë të jetë me fruta, me bulbet, me zarzavate, por që duke ruetur peshën. Mbi pesha është faktor shumë i dëmshëm. Dhe sidomos të ato gra që kanë mgjidhja mosje rrez belit, edhe janë me shumë mbi peshë. Ju këtë quni sindrom metabolik, apo jo? Sindrom metabolik tani është një nocion juri i shkencës, i cili përcakton mbi peshën, një, gjithë njerëzit janë me barkë, që kanë barkë, që nuk e shikojnë tok-tok zunë e pantallonave, ata janë me sindrom metabolik. Dhe kjo presupozon, së pari, presupozon hipertensionin, hipertrigliceridemit, dhe bëhë hipertrigliceridit, sheqerin e lartë, diabetin dhe yndyrnat në gjak, hipertrigliceridet. Dhe mbi pesha
është një faktor i cili ndikon dhe i jep prioritet të smurit ose njeriut që të smuret, sidomos në rastet kur pi duhan, ose në rastet kur pi alkohol, ose në rastet kur ka steatoz të mëlçis, kur mëlçia fillon edhe diamoset, që fillon ajo dhe këto dhe ky sindrom duhet patjetër që të kjetë parasysh dhe të merren masa urgjente që të bëhen testet e kontrollit të hipertensionit, të diabetit dhe të trigliceridëve dhe sa të peshës. Sa shpesh duhet të kontrollohen në kokë këta persona? Ideja është kjo, çdo njeri që është mbi peshë, s'pari duhet ta eliminoj peshën. Një njeri që ka kolesterol shumë të lartë dhe që ka trigliceride shumë të larta dhe që ka kolesterolin e keq, bandej, është vetë në letrat jepen, në pasqyrat e laboratorit, një njeri që ka mbi 129 nanogram mililitër kolesterol të keq, është i rezikuar për infarktin e miokardit. Kështu që një njeri që ka yndyrat të larta në gjak, duhet pa tjetër të marri masa për t'i ullur. Dhe së treti, pastaj ka rëndësi që vetë pesha duhet të eliminohet, pesha duhet të eliminohet. Sepse është puna e zëmrës, hipertensioni është i lidhur me zëmrën. Një zëmra ka rolin e pompës, një tension i lartë zëmrën e vën në disfunksion. Dhe vjen një moment që zëmra... Lodhet. Që donë, lodhet. Dhe rizikohet. Doktor, përsa i përket shëndetit femëror, sa të rëndësishme janë kontrolët dhe vizitat periodike tek mjeku dhe si du t'jenë këto raportet mjek-pacient? Atere, unë do t'ju themi gjë se zhurën që në mëndë do t'kam në qofë se ka një minutë ko. Kam lexuar një shkrim të ati piktorit matë që përmënda Francesco Goya, i cili në i moment 1719, a i pati një dopsim të zëmrës me një fytyr të lodhur, me një fytyr blu, me penges në frymarje, gati dëmtim të zëmrës. Dhe doktori vetë e shtrëngoj dhe i dha një ilaç. Dhe ky piktori i bërë një piktur vetën e vetë me gjithë doktorin dhe i tha të falenderoj në shimë vetëm që më kesh pëtuar jetën. Dhe vëdhen, ky është pakti pacient, mjek pacient. Mjeku duhet të ketë një lidhje të ngushtë me pacientit. Mjeku duhet të ketë një psikologji, duhet të ketë një aftësi, duhet të ketë një intuit, duhet të ketë një lidhje të ngushtë për të bashkë, krap për krap, për të luftuar smundjen. Është e pa mundur të luftuar smundjen qofse nuk ke pacientin. Aqë më ke për sot, nuk mund të shërojt një smundje, një kancer, po nuk pate familjen, po nuk pate shoqërinë, krap. Por i pari që e ka pe keqja që smundja është smuri, dhe pastaj është pacienti. Dhe ky pacient dhe ky mjek duhet jetë krap për krap për të luftuar. Kështu që unë e kuptoj lidhjen e pacientit me mjekun si gjë shumë të madhe, si një gjë... Për të arritur suksesin. Për të arritur një sukses, të fitojnë betejen mbi vdekjen, mbi të smurin. Në problemet, në ndjekjen e ginekologjisë të shëndetit femëror, unë dua që gratë të gjitha njëherë në 6 muaj ose një vit duhet të bëjnë një konsult me ginekologun. Unë në praktike... Ku qëndrarën si e këture kontrolën? Ja, po temë. Unë nga praktike përdiqme kam vërre që shumë gra kanë 5 vjetë pa o parë, 6 vjetë pa o parë, 10 vjetë, qëkur kanë lindur. Qëkur kanë lindur, pa. Vizita ginekologjike është shumë e domosdoshme. E para është për të parë ka në s'ka risk, për të parë një diagnoz, për të parë një infekcion, për të parë gjendje shëndetësore, statusin e shëndetit tyre. Sepse ato gratë kanë fazat e veta, është fëmiria, është puberteti, është jeta aktive seksuale, është premenopauza, menopauza dhe postmenopauza. Dhe të gjitha këto japin ndërlikime. Përshem menopauza, ka tre ndërlikime serioze. E para është rritja në pesh, yndyrnat të gjakë, smundja zëmrës, është kanceri qafës mitrës, është edhe osteoporoza. Osteoporoza është e lidhur shumë me tiroiden, është shumë e lidhur dhe këto bëjnë atë që është pagjumësia, është depresioni, që shkon drejtë smundjeve nevrore që është Alzheimer. Pra kontrolët bënë që të kapet shpejt një smundje dhe të kurojt shpejt dhe me efikasitet. Ja, kjo është. Si është e mundur që vi një grua me një fibromiom sa një mosh bare 16 javë?
pse ta lërë? Nga mungesa e kontrolëve. Ose pse ta lëmë një, kam parë ca grata një që më kanë ardhë nga, pse ta lëmë pap testin të bëhet një herë dhët? Çdo pap test nuk ka asnjë problem ta bësh një herë në vit. Dhe duhet korektohet vullneti, dëshira, që të mos ketë turp për të bërë një pap test. Doktor Shkëlqimi, të falenderoj për kohën dhe informacionin që ndave sot me ne. Shumë faleminderit. Kënaqësi që ishim së bashku. Po ju them dhe grave këtë se kur vina njëherë thonë, duam doktoresha, nuk duam doktore. Për gjithë ju që jeni të interesuar, me doktor Shkëlqim Balilin, mund të komunikoni në numrin e telefonit 069 20 94 779. Bashkë do të takohemi në programin e arshëm. Deri atëherë, miropafshim. Shqetësohemi. Dhe jela është një.